e votut rusen. E keni ndëgju në aferën Zravo, bisedën e mimos aktusorit me Simiqin për çështën e trustit, për me po presion, për mos me votut rusen, dhe ka të regu që ka pas njëtën bisedë, ndëgjuat që ka pas të që kërsnime të deputetve se nuk u zojme votua trustin. Pra, përflasim që afera Zdravo e ka shprefaq ftyrën e vërtet sa qeverie, dhe unë befasohem me disa deputet që janë pjesë e levizit vëvendusje, që disa për tyre kanë qenë edhe pjesëtarë të ushtrisë lirimtarë të Kosovës. Ka edhe atë njerës që kanë një bagazh edhe intelektual, edhe kombëtar. Dhe si mundën me qëndru me e pas prap shefët grupit parlamentar, një person i cili fyn ushtarët të ushtrisë lirimtarë të Kosovës, negocion me Radoj Qiqen për me rëzu ligjen për veteranët e ushtrisë lirimtarë të Kosovës, dhe ata vazhdojme. Pra, nëse do të kishte një vedije tek deputetet e levizit vëvendusje, ata vetë do të kërkën ishtë për bërën e qeverisë. Dhe po, qeveria mund shkoj në shpi para vitit të ri, nëse do të kishte një reflektim të deputetve të levizit vëvendusje, dhe nëse ata kam punu mirë si deputet, nuk frigohen me shkush.